Pas bojkotit disa mujor, lëvizja vetë vendosje, sot ka vendosur t'i kthehet punës së kuvendit. Me këtë shkas tëftuar në studio kemi shefin e grupit parlamentar Glau Konjufcen. Mirë se erdhe në studion tonë, zoti Konjufca. Mirë se u gjeta, ju falenderoj për këtë ftesë. Vetë vendosje i dha sot fund bojkotit parlamentar, si erdhët deri te ky vendim? Po, sot në orët e mëngjesit u mbajt një mbledhje e rëndësishme mes kryesisë së lëvizjes vetëvendosje së bashku me grupin parlamentar të lëvizjes vetëvendosje. Dhe pas diskutimeve të shumta, na u dukë e arsyeshme që ta marrim vendimin që të kthehemi në punët e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Ky vendim, pra pa këtij vendimi qëndrojnë disa arsye dhe unë po tentoj të shpjegoj shkurtimisht disa prej tyre. E para punës, lëvizja vetëvendosje atëherë kur Alianca për Armëninë e Kosovës dhe Nisma patën thënë që e bojkotojnë kuvendin e Kosovës, për hirë të mbajtjes dhe truajtjes së një uniteti opozitar, edhe lëvizja vetëvendosje ju patë bashkuar këti bojkoti, mirë po me shpjegimin e qartë, e keni edhe deklaratat për shtyp, se do të kthehemi sa herë që ka nevojë në kuvendin e Kosovës dhe sa herë që trajtohen në kuvend, tema që janë të rëndësishme për Republikën e Kosovës dhe për qytetarët e vendit tonë. Kjo është e para. E dyta... Do thënë, ka qenë e imponuar pak vendimi për bojkotin e parlamentit nga ana e dy partive tjera në opozitë që keni qenë blok opozitar? Ne që atëherë konsideronim që bojkotimi i kuvendit të Kosovës nuk është një mjetë shumë i fuqishëm, politik, për disa arsye. E para, qeveritarët dhe koalicionit qeverisës i kishte numrat që të kalon të vendime edhe me 2/3 e votave, si që dini ju. Ata kanë bitë 80 deputet të koalicionit qeverisës. Pra dhe në vendime shumë të rëndësishme që janë, ata ja dalin edhe pa opozitën fare. Pra bojkoti kishte kuptim për derisa nonën tjetër edhe jashtë institucioneve vazhdonin protestat, opozita ishte unifikuar dhe aplikon të një farloj trysnije mbi qeverinë e Republikës Kosovës. Që ishin edhe ato kushtet përveç demarkacionit dhe zajednicës, ishte edhe tema e dorheqës qeverisë Republikës Kosovës. Në momentin kur opozita, sidomos Alianca për Armëninë e Kosovës dhe Nisma mori rrugë të ndryshme dhe bashkëpunimi opozitar u dëmtua përmes vendimeve të tyre të njanshme, për shembull edhe demonstrata... Nuk kanë qenë kooperativ me ju? Edhe demonstrata e 14 majit, që u caktua pa konsultimin e vetëvendosjes dhe në mënyrë të njanshme, bashkëpunimi opozitar u dëmtua ndjeshëm, dhe atëherë duke qenë edhe të qetë jashtë institucioneve, edhe duke mos marë pjesë në kuvendin e Republikës Kosovës, unë mendoj që nuk ishte e dobishme kjo strategji opozitare, pra ndaj ne vendosëm të kthehemi, mirë po me një qartësim të qëndrimeve tona, e prej cilave më rëndësishmja është fakti që ne paralajmërojmë se do të jemi konstruktiv në pjesëmarrjen, debatën, diskutime, siç kemi bërë opozitarizëm të fuqishëm si gjithmonë, mirë po me paralajmërimin e qartë pushtetit se nëse zajednica apo demarkacioni, këtë që është tash, tentojnë të bëjmë pjesë të vendimarrjes brenda kuvendit të Republikës Kosovës, ne zotohemi që do t'jemi edhe më radikal. Po, si do t'i shprehni format e kundërshtimit tash e tutje? Për gjitha ligjet tjera, për shembull, që qeveria i sjell në kuvend, ne do të kemi diskutim konstruktiv, si gjithmonë do t'i ofrojmë argumentet tona, pro dhe kundër, do të ne tradicionalisht kemi qenë një subjekt opozitar shumë aktiv në kuvendin e Republikës Kosovës, përveç rastit nëse ata e sillin demarkacionin dhe zajednicën, për këtë po i paralajmërojmë çështë tash, që nëse ata mendojnë se ardhja e vetëvendosjes në kuvend do të jetë një farë shenje për ta që ta sillin atë demarkacionin dhe zajednicën, ne po i paralajmërojmë ata që veprimet tona do të jenë edhe më radikale se që kanë qenë pej shtatorit. Si do të jenë edhe më radikale? Edhe më radikale, do të shfrytëzojmë gjitha mjetet e mundshme për me ndalu zajednicën, aq më tepër se tash. Gazi ka qenë mjaft radikale, ka ndonjë metodë edhe më radikale që do të ndërmerren me trupat tonë, me gjithçka që kemi në mundësitë tona dhe çka e konsiderojmë edhe shprehje demokratike të kundërshtimit të rezistencës, do t'i bëjmë brenda kuvendit të Kosovës vetëm që të mos lejojmë që këto të ndodhin. Pra vetëvendosja po e bën një farë lloj kompromisi, le të themi, që po merr pjesë dhe që nuk do të hedhë gaz lotësjelës pavarësisht seancave. Po. Pra, ne zotohemi që tash do të marim pjesë në diskutime,
në polemikat tona, në mos fajtimet që i kemi. Të luani rolin e opozitarës, përveç se paralajmërojmë pushtetin që nëse ata do të mendojnë që mund të procedojnë për demarkacion dhe për Zajednicën, atëherë unë mendoj që këto janë vijat e kuqe të lëvizjes vetëvendosje, por mendoj që këtu jemi të hapur për vazhdimin e bashkëpunimit, edhe thellimin e bashkëpunimit edhe me Aleancën për Harmoninë e Kosovës dhe me Nismën. Edhe pse e keni ndarë rrugët, prapë shenë mundësi komunikimi dhe bashkimi të forcave opozitare. Rrugët janë ndarë sa i përket pamundësisë të krijimit një alternative të përbashkët qeverisë, por unë mendoj që... Pikrisht ky propozimi i vetëvendosjes krijimi një alternative të përbashkët opozitare që u kundërshtua nga lideri AK-s, Ramush Haradinaj, përpasoi dhe u shpërbë bloku opozitar. Mirë, po unë mendoj që pavarësisht kësaj, me sa i njëjtë qëndrimet e Aleancës për Harmoninë e Kosovës dhe me atë sa kam të drejtë të flas edhe për Nismën për Kosovën dhe me atë sa i njëjtë qëndrimet e tyre, ata e kundërshtojnë fuqishëm demarkacionin, këtë demarkacion që na ka sjellë qeveria, e po ashtu edhe Zajednicën, sepse e konsiderojnë edhe ata ndërhyrje në punë të brendshme të Kosovës dhe ndarje etnike të Kosovës, kështu që unë jam shumë optimist që lëvizja vetëvendosje do të gjejë gjuhë të përbashkët për kundërshtimin e demarkacionit dhe Zajednicës edhe me Aleancën për Harmoninë e Kosovës dhe me Nismën, dhe këtu mendoj që opozita vazhdon të jetë blok shumë i fuqishëm rezistues kundër këtyre dy marrëveshjeve të qeverisë. Mirë, por duke qëndruar jashtë parlamentit, duke qëndruar jashtë parlamentit dhe duke mos pasur protesta të fuqishme jashtë, meqense u dëmtua ajo rrugë, atëherë ne mendojmë që rruga më efektive është të kthehemi në kuvend dhe ta bëjmë opozitarizmin e fuqishëm ashtu siç e kemi bërë gjithmonë. Po të tjerët, pjesa tjetër e opozitës, jeni marrë vesh? Ata marrin vendime për vete, sepse kryetari Visari Umeri, kryetari lëvizjes vetëvendosje, i ka ftuar Aleancën edhe Nismën në një takim, të cilin ata nuk janë përgjigjur. Është shenjë refuzimit kjo nga ana e tyre? Si e kuptoni? Po ka qenë qartë që ata filluan të largohen prej lëvizjes vetëvendosje. Ata zgjodhën një rrugë tjetër, cila për mendimin ton dhe për interpretimin ton, me atë sa ne kemi të drejtë, ta kemi qëndrimin ton politik, unë konstatoj që ka qenë një dëmtim i rrugës opozitare, ka qenë një dobësim i opozitarizmit, me vendimet e tyre të njanshme, në përpjekje për ta minimizuar rolin e lëvizjes. Dhe ju prapë sheni mundësi ribashkimit për kundër gjithë këtyre zhvillimeve që kanë ndodhur brenda bloku. Po ne shohim hapësirë bashkëpunimit, sepse kjo është për Kosovën në fundit. Nuk po e bëjmë për vete. Po, zoti Konjufca. Demarkacioni konsideroj që e dëmton territorin e Kosovës. Po, kusht kryesor për liberalizimin e vizave dhe kjo çështje mund ta shtyë edhe për një afat të pacaktuar nëse nuk ratifikohet marrëveshja për demarkacionin kuvend. Ne kemi interpretimin ton që lidhja mes liberalizimit vizave dhe demarkacionit me Malin e Zi nuk është produkt i politikës ndërkombëtare për Kosovën, po është produkt i politikës qeveritare për mi shty vendimet e veta të dëmshme. Po unë mendoj që është prezentuar për qeveritarëve tonë për para zyrtarëve evropian. E kanë deklaruar disa herë përfaqësuesit e BE-s. Po, kjo ka qenë kërkesë e qeveritarëve tonë, para zyrtarëve evropian, që ju kanë thënë se demarkacioni nuk ka lënë ndryshe, po që se nuk e lidhni me një diçka që ju nevojitet shumë qytetarët Kosovës, si që është azëm liberalizimi vizave. Mirë po, me sa i këmë dëgju edhe deklaratat qëndrimet e zyrtarëve evropian, që ka qenë për shembull Johannes Hahn, i cili së fundi e vizitoj Kosovën, a i thotë që duhet këtë diskutime shtesë për demarkacionin dhe nuk është domosdoshmërisht ky lloj demarkacionit që duhet të ratifikohet pa tjetër në kuvendin e Kosovës. Duhet të nguteni për demarkacionin, mirë po jo pa tjetër që demarkacionin tjetë në të njëjtën kohë dhe dëmtim. Po ju si e sheni zgjidhjen atëherë, partitë në pushtet disa herë ju kanë ofruar bashkëpunim, ju kanë ftuar në treza të përbashkëta diskutimi, por ju gjatë gjithë kohës keni refuzuar. Tani së fundi e keni refuzu edhe ftesën e kryeministrit Isa Mustafa për asociacionin, për formimin e një komisionit të posaçëm për asociacionin. Shikoni, sa i përket demarkacionit, për shkak po nisëm pe demarkacionit, sepse komisioni për demarkacion ka qenë më afër krijimit sa i përket kësaj temës të parë demarkacionit. Ne nuk mund të procedojmë pa e shkarkuar komisionin
aktual, i cili ka bërë punë të dëmshme edhe të gabueshme. Po ishin edhe ekspertët ndërkombëtar që e verifikuan se nuk ka asnjë gabim. Ata në përcaktimin e vijës kufitore. Që komisioni ka punuar sipas dokumenteve ekzistuese dhe që është puna në rregull sa i përket këtyre dokumenteve. Mirë po, ky komision ndërkombëtar nuk ka dalë në terren për me vërtetuar nëse ajo është vija e saktë kufirit të Kosovës. Ata vetëm me kanë vlerësuar punën e komisionit se me çfarë dokumente ka punu. Dhe kanë thënë rregull. Kanë punu me... Mirë po, çështja e komisionit tonë dhe gabimi që është bërë, është se i është nënshtruar shumë metodologji së ofruar për komisionit të malit zi. Do të gjitha hartat, gjitha kur janë marrë vesh për para një viti, janë marrë vesh që malit zi ta prezentoj punën se ku është, ku janë pikat kufitore të malit zi dhe Komisioni Kosovës është pajtuar pothuajse plotësisht për çdo aspekt dhe prom për cilën nuk ka pas dokument katastral. Po ju çfarë fakte keni se është e gabueshme, i gabueshëm ky demarkacion, kjo vi e përcaktuar fitore me malin. Ka qenë skandaloze për arsye se dokumentet për cilët ata janë nis ka qenë katastral. Domethënë në momentin kur përfundon livadhi privat të zën, fillon kufiri i malit zi. Kjo shos e gabueshme sepse në mes malit zi dhe Kosovës ka shumë prom publike për cilin asmali zi nuk ka dokumente konkrete. Atëherë është e gabueshme që këtë kjo hapsirë të jepet mali zi. Sepse është dëmtuar në këtë rast territori Republikës Kosovës. Se është politike, se është bërë problem politik që është e demarkacionit. Po, me ndoj që do të fillohet sëpari prej qeveris me pranu gabimin e vetë. Me pranu gabimin e vetë që kufiri Kosovës është saksisht në qoftë kullës dhe në qoftë qakorit. Por mali zi e ka pasur tendencën që të fitoj sidomos zona strategjike, sidomos pelgun e lumit Bjelluha këtu, ka qenë ajo pika strategjike të cilën e ka synuar mali zi, po edhe malin, edhe majën e hëmshorit, për shembull, sepse këtu janë edhe pika malore shumë strategjike, por edhe burime resurse, resurse ujore. Dhe ju nuk do të tërhiqeni nga kundërshtimi juaj. Nuk është dashur që Komisioni Kosovës t'ja ofrojë këtë territori malit zi, dhe piknisja do të ishte shkarkimi Murat Mehës, edhe i këtyre gjoja ekspertve. E mos harrojmë, Murat Meja ka qenë ekspert i vërtet dikur. Por kur ka qenë profesor universiteti në vitet e 90-ta, ne ja kemi gjetur hartën atij ku e ka vizatuar qofën e Çakorrit dhe një pjesë të Zhlebit, ato që ja kanë ofruar tash, por edhe një pjesë të qofës të Kullës, e ka vizatuar brenda Kosovës. Teritori i Kosovës ka qenë dhe do të mbetet për gjithmonë. Dhe tash ku është në funksion të politikës i ka ndryshuar ato hartat. Dhe duhet, dhe ne do t'i shohim në vazhdim pra veprimet e juaja si opozit pas këthimit të një bojkotit mjaft gjatë në kuvendin e Kosovës. Faleminderit shumë që ishin studion tonë. Mundësi.